فيجب أن نخشى أن تذهب بعيدا، يجب ألا نخشى أن نذهب بعيدا، فالنجاح ينتظرنا هناك. Mosu frik se rruga është e gjatë, nga se suksesi ne ke agje larg. Pra ta mosu frik ti pse rruga është e kanë e gjatë. Kur na e bëjmë islam, kur e bëjmë shëriat, kur e bëjmë khilafet, kur. Mosu frik. Tha se suksesin se kje ti pragi derës. Ti suksesin e kje agje larg, që agje dojsh me shku, që Allahu Azza wa Jalla që apë sukses.